Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Greqia merë vendimin e papritur për shqiptarët, pak orë para se rama të... Greqia shtyn sërish masat kufizuese me Shqiprin. Ministria e mbrojtë së qytetarve të Greqis tha se kufizime dhe të vijojnë të jenë në fuqi dhe i më 21 janar në kuadrë të parandalimit të përhapje së Covid-19. Kufiri mes Greqis dhe Shqipëris do vazhdoj të konsiderohet imbyllur dhe si pasoj nuk të johet as një lidhje me linja taktike që oftoksore ose detare. Masat. Autobuzët, makinat me targa shqiptare dhe anije e kanë të ndaluar të hy në Greqi. Ndalohet hyrja në Greqi e qytetarëve shqiptarë që duan të vinë në Greqi për arsye turistike apo vizite. Ndalohen personat me pasaportë shqiptare apo me 90 ditorshën. Në Greqi lejohet të hyjnë vetëm personat që kanë lejë qëndrimi ose nënshtetësi greke. Për të gjithë personat që do të hyjnë në Greqi, Pavarësisht nën nështetësis apo mjetit që u dëtojnë, avion, autobuz, makinë e tjerë, duhet të plotsoj 24 dhe 28 orë për parambëritis në Greqi, formularin për lëfë. Për të gjithë persona që do të hynë në Greqi, pavarësisht nën nështetësis apo mjetit që u dëtojnë, është nevojsh të nevojshme të paraj që i sintest negativ për crë, që duhet të jetë bërë deri në 72 orë përpara nisjes për në Greqi. Për të gjithë personat që do të hyjnë në Greqi nga Shqipëria, pavarësisht në shtetësisë apo mjetit që udhëtojnë, duhet të bëjnë karantinë 7 ditore në shtëpinë e tyre. Pikat kufitare do të punojnë çdo ditë nga ora 7 deri në orën 23. Nga pika kufitare e Kakavijës do lejohet të kalojnë deri në 750 vet. Kapshtica do të jetë e mbyllur të gjithë pasajgjire që do lëvizin jashtë greqis do të protosojnë edhe një për lëfë 24 orë për para u Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.